deputeti parafolës një gënjeshtar profesionist sapo keq informoi me dashje opinionin publik lidhur me procesin e votimit për rekomandimet e Komitetit Parlamentar të Stabilizimit ose Asociimit të zhvilluar në Strasburg. Deklaroj me përgjegjësi që të 7 antarët e këtij komiteti, përfaqësues të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, kanë votuar për të gjithë amendamentet e propozuara nga zoti Beleri kundër. Të gjitha kundër. Gënjeshtar. Dhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike është fakt që ka votuar për një pjesë të amendamenteve pro. Ky është fakti. Ne kemi votuar për të gjitha, ndërkohë që sa i përket votimit në fund të rekomandimeve, pra të dokumentit integral, padyshim që ishte dokument për cilën unë isha dakordsuar me bashkëkryetarin Tarquino, se ishte dokumenti im. Tani unë nuk mund ta ndaloja dot një antar të Parlamentit Evropian që ai të votonte pro. Ky është fakt. Pra zotëria ka votuar dokumentin tim. Unë kam votuar kundër gjithë bashkë me kolegët e mi. Ja ku i keni këtu. Kemi votuar kundër. Po ti ke marrë për modelin më të keq. Nuk ka model më të keq në politik se sa të vish këtu dhe të bësh suflerin e gonës. Ti bashkë me atë personin tjetër që nuk është këtu dhe mirë që nuk është këtu, sepse e nise karrierën politike me pagesë nga paratë e gonës, tani paguhesh me paratë e shqiptarëve si asistent i gonës. Ky është dallimi, pra deri në 9 shtator të vitit kaluar të pagunte gonja nga paratë e call centerit si asistent, sot paguhesh si asistent i gonës me dietat dhe paratë e kuvendit. Por edhe ti, ndërsa po zbardhe gjithë skema e pastrimit parave të Agron Sheaj, një njeri që rast unik në botë, brenda 4 vitesh, 5 fishon vlerën e një aseti nga 2.9 milion euro në 15 milion euro. Do vi gonja të njëjtën tjetër këtu. Përfundoni ju lutem. Ja kam bërë gati të gjithë dosjen gonës. Po, patjetër. Ta kam bërë gati sepse nga parate vilës gonës je paguar ti deri në 9 shtator 2025.